Mirëmëngjes përsëri, nderuar shikues, është fleshi informativ në News 24. Do të realizojmë lidhje të drejtpërdrejta me gazetarët tanë për zhvillimet më të fundit. Një 27 vjeçar u plagos me armë zjarri mbrëmjen e dieshme në malin e Kolajve në Velipoj. Emiliano Paloka u qellua me armë zjarri nga një person ende i paidentifikuar. Do të lidhem tani me kolegun Senad Nikshiqi për detajet e këtij lajmi. Senad, të përshëndes. Po, përshëndetje nga Shkodra. Atëherë një plagosje ka ndodhur Prëmjen e djeshme tek ura e Gjolulit në rrugën Shkodër-Velipoj, tek sa i plagosur ka mbetur shtetasi Emiliano Paloka, 27 vjeç nga fshati Pulaj në Velipoj, banues pra. Atje ndërkohë që ngjarja ka ndodhur në tek ura e Gjolulit në aksin Shkodër-Velipoj. Menjëherë 27 vjeçari është dërguar në Spitalin Rajonal të Shkodrës, teksa ndodhet për momentin në repartin e reanimacionit, një gjendje të stabilizuar, mësohet se ka një plumb në pjesën e barku që i ka shkaktuar dëmtime dhe ndodhet në kujdesin e mjekëve duke marrë shërbimin e duhur. Ndërkohë që shtetasi Emiliano Paloka është plagosur brenda një automjeti dhe mendohet se ka qenë edhe me 2-3 persona tjerë të njohur brenda automjetit, dy prej cilëve edhe e kanë transportuar drejt Spitalit Rajonal të Shkodrës. Është ende e paqartë se kush mund jetë autori i kësaj plagosje të 27 vjeçarit, ndërkohë që policia bashkë me prokurorin janë duke punuar për ta zbardhur të plot ngjarjen e ndodhur, duke qenë se ka qenë në mes të errësirës dhe një zonë pa kamera sigurie, pa subjektëve dëshmitar, cilët mund të kenë qenë rreth rrotull vendit të ngjarjes. Gjithsesi, efektivet janë duke hetuar për ta zbardhur të plot të ngjarje. Po në fakt ka patur një reagim të fundit nga ana e policisë, një deklaratë, dhe nëse bëhet e ditur ka patur dëshmitar apo jo? Jo, nuk ka patur deri tani një deklarat tjetër përveç asaj të mbrëmshmes me informacione sipërfaqësore ku bën ditur personin që është plagosur dhe faktin që është dërguar në spital dhe se policia o punon për ta zbardhur. Dëshmitar, siç e thash, në automjet kanë qenë dy persona të njohur që mendohet që janë dy shok të autorit dhe është ende e paqartë se çfarë mund të ketë ndodhur, se kush mund të ta ketë plagosur dhe policia është duke hetuar për ta zbardhur të plot, duke qenë se autori ende nuk është identifikuar nga forcat e policisë. Dy persona që kanë qenë me të kanë lënë në spital dhe më pas janë larguar me një herë dhe policia është duke punuar për t'i identifikuar edhe ata dhe për t'i marrë në pyetje në lidhje me ngjarjen e ndodhur. Faleminderit Senat për informacionet. Faleminderit ju. Kalojmë tani në një tjetër informacion, një shpërthim me lëndë plasëse është të shënuar në i dyqan në lagjen 14 në Durës, është Klodiana Gjiaj që na një me detajet aty. Po, përshëndetje Klodi, cilat janë informacionet që për cilë? Me më gjithë Nisida, është një shpërtim me lëndë eksplozive në një mobileri në lagje numër 14 në kodër të Rashbullit, është periferi e Durësit, ngjarje e cila ka ndodhur më gjithësin e sotën, ose në fakt është evidentuar me ngjitjen e sotëm kur punëtorët kanë shkuar në punë për të hapur edhe mobilerin. Me njëherë janë lajmëruar forcat e policisë të Durrësit, të cilat kanë mbërritur në vendin e ngjarjes, kanë nisur dhe ekspertizën. Sipas policisë të Durrësit, dyshohet që është hedhur një sasi e vogël lëndë eksplozive, e cila ka thyer xhamin, më shumë duket si një përcënim ndaj subjektit, ndaj mobilerisë. Pra duket më tepër si sinjal që kanë dashur të përcjellin. Është një sinjal që kanë dashur të përcjellin autorët ende të paidentifikuar nga ana e policisë së Durrësit. Ndërkohë që janë duke u marrë në pyetje për administratori i mobilerisë të kodër Rashbullit në lidhje me konfliktet që mund të ketë, pasi dyshohet që mund të jetë edhe një konflikt brenda mobilerisë, nëse mund të ketë ndonjë punonjës i cili jetë larguar nga puna, është paguar apo jo, apo dhe konfliktet të tjera, punë borgjesh. Gjithsesi janë pjesët e policisë para të kohetohet në lidhje me... Klodi, vetëm xhami është thyer, ky është dëmi që është psuar? Vetrata e dyqanit e mobilerisë, dyshohet që personat të cilët kanë mbërritur aty kanë hedhur në pjesën e përparme të dyqanit, dhe më pas janë larguar. Gjithsesi po punohet edhe me kamerat e sigurisë të dyqanit për të evidentuar autorin apo autorët, të cilët edhe kanë kryer këtë vepër. Policia e Durrësit ishte përmendur ka disa pista ku pohetojnë, gjithsesi janë duke u marrë në pyetje si administratori i mobilerisë ashtu dhe punonjës e tij për të zbardhur ngjarjen.
Të di edhe diçka është dëgjuar momenti I shpërthimit edhe pse ka qenë një sasi e vogël. A ka biznese tjera pranë kësaj mobilerie, pra sepse përmendë faktin që është zbuluar në momentin që kanë shkuar për ta hapur mobilerin, por nuk është dëgjuar diçka tjetër në momentet që kanë ndodhur apo jo? Po. Është dëgjuar Nisida, gjithë banorët e zonës e kanë dëgjuar, nisur edhe nga fakti që mobileria është në rrugë nacionale, midis Durrësit dhe Shijakut në mes. Dhe te kodra e rashbullit pikrisht ku është edhe kodra, gjithet edhe mobileria. Në anë të rrugës përballë me subjekte shumë të mëdha të rëndësishme që operojnë në këtë zonë. Dhe me njërë sa po është dëgjuar mëngjesin e sotën, ka mbërritur edhe policia, ashtu që përmenda ka nisur edhe hetimet, për ndërkohë që pritet që nga dëshmitë e dhëna të zbardhet edhe ngjarja në lidhje me konfliktin me të cilin ose me motivin e konfliktit që mund të ketë administratori i kësaj mobilerie, e cila është një godinë e madhe në anë të rrugës midis Durrësit dhe Shijakut. E qartë, faleminderit Klodi për informacionet. Mirë, kalojmë me fleshin informativ pas këtyre dy lidhjeve të drejtë për drejta që realizuam nderuar shikues. Kryeministri Edi Rama ka refuzuar interpelancën urgjente të kërkuar nga ngasmend Bardhi pas akuzave të këtij fundit ndaj Olsi Ramës, vëllait të kreut të qeverisë për lidhje me grupin kriminal të trafikut të drogës në Xhibrak. Rama shkruan në rrjetin social X duke vënë re se akuzat, fabrikimet, fantazitë e një deputeti apo grupi deputetësh lidhur me familjarët e kryeministrit, zëvendës kryeministrit ose të çdo antar tjetër të kabinetit qeveritar nuk kanë asnjë lidhje me motivet, synimet, qëndrimet e Këshillit të Ministrave, kërkesa për interpelancë nga deputeti Gazmend Bardhi, më gjen në pamundësinë plot për ta përmbushur kësisoj. Gazmend Bardhi duhet ta pres me durim edhe spakun të na ndriçojë lidhur me vërtetësinë e zbulimit prej tij të trafikantit të paidentifikuar, plus të treja pyetjet që autori I zbulimit më drejton nuk kanë asnjë lidhje me asnjë realitet faktik. Ato burojnë thjesht nga hipoteza halucinante mbi të cilën ngrihet zbulimi I tij për cilin ai edhe është kallëzuar menjëherë në spak nga vëllai im trafikant. Por më shumë rikujtoi këtu se ç'është në dorën e spakut për çfarë do qoftë e për këdo qoftë aq më tepër për tim vlla nuk është dot në gjuhën time dhe nga ana tjetër një interpelancë parlamentare ku gënjeshtrat e thëna publikisht kthehen në pyetje për subjektin e tyre do t'i njihte çdo gënjeshtari të drejtën e padëgjuar të kërkesës së llogarisë për gënjeshtrat e tij ndërkohë që rregulli elementar I kësaj bote që kur njeriu I dal nga shpella u organizua shoqërisht e do që gënjeshtari duhet të jap, jo të kërkoj llogari. Kështu që nuk është gjëkundi në përputhje as me detyrën, as me shkallën time të tolerancës ndaj ultësisë njerëzore, apo as me nivelin minimal të dinjitetit të kuvendit të ligjvënësve të Shqipërisë, që unë të ul për tokë çmimin e kohës së nevojshme për punët e mëdha të vogla që kam detyrë të ndjek si zgjedhur I popullit në drejtimin e vendit. Për të angazhuar në një ndërveprim verbal me një shkelës mendje lehtë të ligjit e të çdo zakoni të mirë të këtij vendi, një kallëzuesi sapo kallëzuar për kallëzim publikisht të rrem dhe për çfarë? Tamam për çështjen për cilën kam fituar një gjyq për shpifje me një vendim fajësie për padronin e vjetër të Gazmend B, shtetasin Lulzim B, siç kam fituar deri më tash edhe 11 gjyqe për shpifje. 10 të tjera janë në proces për të tjera sa jesa të ngjashme me të tjerë shërbëtor të zellshëm si ky dhe me vetë padronin e ri të tij, një tjetër B, ku e ku më fam keq se sa B-ja I mëparshëm, as pak rastësisht I vetmi ish president e kryeministër në historinë e Europës, I shpallur non grata nga Shtetet Bashkuara për korrupsion madhor dhe minim të demokracisë. Dhe me që jemi në muajin e shenjtë Ramazanit, po e mbyll me fjalët e Kuranit që thotë se ku shpif është edhe më I dënueshëm se sa vrasësi dhe I paralajmëron flakët e ferit për shpifësit, më të tmerrshëm se për çdo mëkatar tjetër, sepse të godasësh tjetrin me fjalë të pavërteta është njësoj si të hash mishin e vëllait të vdekur, thot libri I shenjtë I këtij muaji të madhërisëm, përfundon Rama. Ndërkohë, një tërmet me magnitud 7.4 ball ka goditur Tajvanin duke shkaktuar vdekjen e 7 personave dhe plagosjen e mbi 700 të tjerëve, si pasojë e tërmetit që rezulton të jetë më I fuqishmi që ka goditur këtë ishull, në të paktën 25 vjet u lëshuan
paralajmërime për tsunami në jug të Japonisë dhe Filipine, por më vonë autoritetet tërhoqën paralajmërimet të paktën. 26 ndërtesa janë rrëzuar, gjysma e tyre në Hualien. Ky ishte epiqendra e tërmetit. Autoritetet në Tajvan thasë se kanë regjistruar 25 goditje pasuese. Tërmeti është ndier në shtetet e tjera, përfshi edhe Kinën. Agjencia zyrtare lajmeve të Tajvanit thasë se ky ishte tërmeti më i fuqishëm që ka goditur ishullin që nga viti 1999, kur një tërmet prej 7.6 ball shkaktoi vdekjen e rreth 2400 personave dhe shkatroi mbi 50.000 ndërtesa. Mirë, këto ishin zhvillimet më të fundit të këtij fleshi informativ në News 24.